Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim bashk baklavat tradicionale, po ju a theksoj tradicionale sepse është brumit tradicional, por përgatitjen do t'a bëjmë të shpejt dhe mesin e petëve do t'i thajmë. Do t'i thajmë që në këtë mënyrë kur ne t'a pjekim, baklavajat na doj më pak kohë pjekje, gjithashtu të na hapen të gjitha katet e petëve. Përsa i përket faktit që meremi me guzhinë, gjithmonë eksperimentojmë dhe provojmë receta të reja. Unë gjithnjë në brumin e baklavas përdorja qumësht, kësaj radhe duke përdorur dhe kosh dhe qumësht, baklavaja më ka dar një mrekulli. Do të shkrijet në gojë, ju garantoj 100% për këtë. Le të fillojmë nga puna. Për 1 kg miell do të përdorim 1 lugë ëmbëlsira shkrip, 5 kokra vezë të plota, 1 gotë të madhe 250 ml, gjysma kosë dhe gjysma qumësht, 1 gotë 250 ml me gjalp. Unë kam përdorur pothuajse një filxhan sepse kam uthull të bërë vetë dhe nuk është aq acidike sa uthulla e bler në market. Nëse ju e keni uthull të bler, do të përdorni 3 lugë uthull. Me këtë lloj brumi, jo vetëm që do të shkriftoset, por do të shkrihet komplet, ju siguroj. Me këto përmasa të dashur miq, nuk ka nevojë të shtoni asnjë pikë ujë më tepër, apo dhe e kundërta, nuk do të ketë nevojë hiç për të shtuar më tepër miell. Thjesht punojeni brumin mirë e mirë për një 7 minuta dhe lireni mënjan të shlodhet për një gjysmë ore. Pasi brumi është shlodhur, do të ndajmë një herë në gjysëm dhe çdo gjysëm në 6 topa. Kësaj radhe e kam darë në 6 topa sepse tepsia e furrës që do të përdor është 40 cm. Në përgjithsi, kur unë bëj tavën 4 ore të furrës, pra tavën e madhe që ka furra vetë, brumin e ndaj jo në 6, por në 4 topa, por kësaj radhe me që tavën e kam rrumbullake, brumin e kam darë në 6 kuleqër. Pra në total kemi përftuar 12 topa. Brumi është aq i butë sa nuk do t'ju mundoj hiç në hapje. Ne petën do t'a hapim sa madhësia e tavës që kemi. Dhe pastaj do t'a palosim duke ngjyrë me një seshte dhe do t'a vëmë më njanë. Pra pasi e kemi hapur petën në madhësinë e tavës që kemi, do t'a lyejmë me një seshte mirë, bollshëm, dhe do t'a palosim si një drejtkëndësh. Çdo anë do t'a lyejmë gjithashtu me një seshte. Në fund, pasi kemi përftuar një katror, do t'i puqim dhe anët në mes dhe do t'a kthejmë përmbys. Do t'a vendosim në një enë që të shlodhet. Dhe këtë mënyrë do t'a përsërisim për të gjithë kuleçrit. Ndoshta për këtë metodë të dashur miq jeni me pikpyetje, a dele mirë apo jo? Unë ju garantoj që nuk ka ndryshim, madje është shumë më e holl peta se petat që hapni ju tek-tek. Shpresoj shumë që t'i jepni një shans dhe kësaj radhe ta provoni me hapje në këtë mënyrë. Tashmë nuk kemi nevojë më për petë, do të përdorim thjesht oklavan. Pra një nga kulaçkat do t'a shtypim në oklava derisa ta hapim në madhësinë e tepsisë. Do t'a bëni pak më të madhe se tepsia për arsye se kur t'i thajmë pak në furrë, petët do të tkurren. Pra do të zvoglohet pak. Petën e parë të dashur miq që e shtrojmë pa e tharë. Këto pjesët anësore, nëse keni dëshirë mund t'i vendosni dhe brënda, nuk ka hiç problem dhe ato do të ndahen në kate, por nëse nuk dëshironi mund t'i lini më njanë, t'i grumbulloni, t'i thani të gjitha bashk dhe t'u jepni fëmijëve që t'i ngjyen me reçel apo me diçka tjetër. Fëmijët e mi kanë shumë qejf petët e thara, për këtë arsye unë një pjesë e kam lënë më njanë, i kam tharë dhe ua kam dhënë të englendisen. Tani petën që kemi hapur do t'a vendosim mbi një tepsi furre, pra mbi tepsin 4 ore të furrës dhe do t'a fusim në furrën që i kemi ngrohur me 150 grad. E keni dhe më kollaj për t'a tërhequr, për t'a marrë, për t'a vendosur pastaj në tepsin ku po e përgatisim. Furrën e kemi nxjerrur me 150 grad dhe do t'a lëmë në furrë aq sa t'i hapen katet. Nuk do t'na ndrojë ngjyrë, thjesht do t'a thajmë pak.
Kur e shihni që peta ka filluar të fryet, pra janë hapur katet e saj, atëherë hiqeni. Nuk është e thënë që ta thani komplet e dashurmiq, sepse neve do ta pjekim fundja si baklava të tërën, kështu që mjafton thjesht sa ti hiqni atë lagështin e tepërt. Nëse peta ka filluar të formoj kate, kjo tregon që është tharë mjaftueshëm. Sa ju të hapni një petë tjetër, ajo që është në furë është tharë. Pra, procesi i tharjes nuk zgjat as 5 minuta, megjithatë në varësi të furrës, ju do ta shikoni. Shikojeni petën e parë se për sa minuta do të krijoj ato katet, pra do të fryhet, dhe nëse është fryrë do ta hiqni. Në përgjithsi, unë e kam lënë aq sa kam përgatitur petën tjetër. Kur petën tjetër e kam patur gati, atë që është në furrë e kam nxjerrë dhe e kam vendosur në tepsi. Në këtë mënyrë veproj me të gjitha petët e mesit, vetëm petën e poshtme dhe të sipërmen kam lënë të njom, të tjerat i kam tharë të gjitha. Këto buzët e petës që dalin më lartë se tepsia, pritini, mund t'i vendosni dhe brënda, por si që a theksova, mund t'i lini dhe më njanë që t'i hanë kalamajt. Në katin e mesëm do të shtojmë arat. Unë përgjithsi të dëshërmi që arat nuk i masë, por të 1 kg arra të paqëruara është më se e mjaftueshme për një tepsi furre të madhe. Pasi i shtruam dhe arrat, veprojmë po njësoj me të gjitha katet e sipërme derisa t'i mbaroni petat. Petën e fundit do t'a vendosim të njom. Më besoni të dashur miq që asnjë kat i baklavas nuk do t'ju ngjitet dhe baklavaja do t'ju dali aq e shkrifët sa nuk ka. Në një farë pike do t'ju duket si kur petat nuk do t'i nxjerr më, por ju shumë letshëm do t'a shtypni pak petën, sepse ato kanë formuar ajër brënda, për këtë arsye janë rritur dhe në vëllim, por juve do t'a shtypni pak fare, pak letshëm, jo t'i ngjeshni, sepse kur ta presim, ato do të shtypen dosdo. Pra i vendosim dhe petën e fundit të njom dhe do t'a presim. Me fikën më të mprehtë që keni, do t'a presim në mënyrën tradicionale. Gjalp të dashur miq kam përdorur 1 kg në total, bashkë me atë gotën që i kam shtuar dhe brënda në brumë. Pjesën që mbetet nga ky 1 kg gjalp e kam coptuar, e kam hedhur në një enë dhe e kam zier. E kam zier pothuajse për 15 minuta me zjarr mesatar. Shkumën që është formuar sipër ja kam hequr të gjithën, sepse ajo lë shenja mbi baklava dhe baklavaja na bëhet pika pika, pra kini kujdes. Gjalpin nuk do t'ja hedhim të nxehtë, do t'a lëm një 15 minuta të rri, të pushoj, pastaj do t'ja shtojmë. E spërkasim një trajtësisht. E fusim në furrë me 170 gradë për një 15 minuta ose 20 minuta sa të marrë atë hovin, atë valën e parë, dhe pastaj do t'a ulim në 150 gradë dhe do t'a pjekim avash avash. Çdo furrë është e ndryshme të dashur miq, kështu që pjekja e baklavas ka pak angari, dihet ajo që gjithë secili nga ju baklavas i rrin në kokë, sepse nga momenti në moment nuk i dihet, mund të ndrojë ngjyrë për një herë. Ashtu kam vepruar dhe unë, edhe unë her pas here e kam kontrolluar. Nëse e kam parë që po fillon po më merë ngjyrë, i kam ulur gradacionin. Pra, përpjekjen e baklavas, 1 grad të caktuar nuk ka. Si fillim, një 20 minuta e do një valë të nxehtë që të marrë atë hovin, atë fryrjen e parë, dhe pastaj do t'ja ulim dhe do t'a lëm për një orë e gjysë ose dhe 2 orë. Varet edhe se si e pëlqeni ju, nëse e pëlqeni të kuqërremt apo e pëlqeni kështu si kreme. Baklavan të dashur miq është mirë që 1 apo 2 ditë ta lini kështu të pjekur të pushoj, mos ta shërbetosni direkt. Megjithatë, nëse nuk keni kohë mund ta shërbetosni dhe po atë ditë nuk ka hiç problem. Por sa më shumë të rri, aq më shumë e mirë bëhet, aq më shumë shkriftoset peta. Për këtë baklava me një tepsi në diametrin 40 cm,
Un kam përdorur 1 kg e gjysëm sheqer dhe 1 litër e 250 ml uji. I kam vënë në zjarr, i kam shtuar vanilje dhe karafil. Këto janë opcionale të dashur miq, mua më pëlqen shumë aroma e karafilit në baklava, prandaj e përdor. Nëse nuk e keni qef, mund të shtoni thjesht vetëm një paket vanilje. Pasi fillon të zihej sherbeti, do ta zihejm për një 15 minuta. Pas 15 minutash do t'i shtojmë pak limon tos që mos na sheqeroset. Do ta zihejm dhe me limon tosin për një 5 minuta dhe e kemi gati. Do ta lëm të shlodhet sepse nuk do t'ja shtojmë të nxehtë se na e qull baklavan. Do ta lëm të shlodhet 15 minuta dhe do t'ja shtojmë baklavas. Pasi e keni shërbetosur, është mirë mos ta gacmoni për një herë, ta lini atë natë që të pi shërbetin mirë e mirë dhe ta konsumoni ditën tjetër. Dhe ky është dhe rezultati të dashur miq, më besoni që është shumë e shkrifët, del shumë e mirë. Kësaj radhe më ka dalë më e shkriftosur se të gjitha herët e tjera, edhe unë ja vë pikën faktit që kam përdorur qumësht dhe kos bashk dhe në brumë që kam përdorur vetëm gjalp. Gjithashtu ka të bëj dhe tharja e petve, sepse petet janë tharë mirë dhe kjo bën që petat të shkriftoset. Ja pra dhe rezultatit të dashur miq, të gjitha katet hapen tek e tek. Dhe kur i ngulim pirunin, ajo shkërmoqet, nuk thyhet, por shkërmoqet. Kjo ishte të dashur miq, nëse ka mbetur akoma ndonjë njerëz që se ka bërë baklavan, shpresoj shumë që ta provoj në këtë mënyrë. Ju garantoj 100% që do t'ju dali shumë e mirë. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetërin mos qoftë kur mangët në shtëpit tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.